Pas gjedhjes Lumir Abdijikut, kërëtar të LDK-s, lider të partive politike vendor, por edhe të rajonit, kanë uruar Abdijikun. Pas gjedhje su kryetari të ri të Lidhjes Demokratike të Kosovës, reagoj kryetari i Levizjes Vetvendosje, Albin Kurti, duke i uruar pun të mbar Abdi Gjikut. Në rjetin social Facebook, Kurti shkroj se është interesi për bashkët i gjdo qëtetari të Kosovës që partit të hedhin hapa drejt demokratizimit të brendshëm bashpunimit për pun të dobishme. A i tutje ka shkruar se nga anajti nuk do të mungoj vullneti e korekcia për bashpunim në interes të vend. Reagim pati edhe nga kryetari Aljansës Kosova e Rebe Gjet Pacoli, i cili uroj Abdi Gjikun duke përshkruar si një politikan të besueshëm dhe duke besuar se kjo parti do të kthejet e fort. Po reagimet nuk munguan edhe nga rajoni. Ish kryeministri Shqipëris Sali Berisha shkroi se lidhja demokratike e Kosovës zgjodhi njërin prej drejtuesve të saj më të respektuar, zotrin Lumir Abdigjiku. Ndërsa deputeti shqiptar në kuvendin e Serbisë Shaib Kamberi përgëzoi lidhjen demokratike të Kosovës për mbarvajtjen e kuvendit të saj për zgjedhjen e kryetarit, me garë të vërtetë shumë si kandidatësh dhe pranim rezultati. Edhe nga kriu e aliancës për shqiptarët pa të jurimi rrët kryetarit Abdi Gjiku, Ziadin Sela shkroj së qytetarët u shprehen qartë për ndryshimin në zgjedhjet e 14 shkurtit, andaj zgjedhja një dheqë si të ri sot, tregon pjekurit të lartë pjekuri të brendshme.